Sot jetojmë në një moment ndryshimesh të mëdha historike, që pa dyshim do të na përballin me shumë sfida dhe shumë kërcënime ndaj sigurisë. Do të na përballin me nevojën për të përshtatur dhe për të reaguar. Dhe unë nuk kam asnjë dyshim që ashtu si që ka bërë gjatë 70 viteve të ekzistencës saj, NATO do të di sërish të ndryshoj dhe të përshtatet ndaj çdo krize dhe çdo kërcënimi. Sepse kjo është një aliancë ndërtuar jo thjesht mbi konveniencën apo mbi frikën e momentit. Është një aliancë e ndërtuar mbi një vizion dhe mbi disa vlera themelore që i ndajnë të gjithë antarët e saj. Dhe zor të ketë një themel më të fortë mbi cilën të ngrihet një aliancë ushtarake, se sa uniteti, solidariteti dhe kohezioni mes kombeve të lira dhe demokratike. Nuk mund të ri pa theksuar, se gjithsa Shqipëria ka arritur në këto vite si pjesë e NATO-s, nuk do të kishin qenë të mundura pa ndihmën dhe mbështetjen e partnerëve dhe aliatëve tan strategjikë.